Hajde, Mohamed, O, apo më nje mu? Jo, po ty po të një, po qëto s'pe di që ka ndodhë, qëto ko ma ndryshe E, valla. këtu ka ndryshe, po ti 10 vjet kena në koma tash, ka ndryshu krejt qyteti, krejt katuni, krejt bota. Ka ndodhë Edhe ndryshime, njerëz po ka to, a? ndryshu, po, Aj, mos i besa Aj, mete. kërkujna tash. Edhe në rrugë që të thot naj kush që merri 2 euro naj sen mos i besa, Pse 2 euro mos me marr? Se fals, ja ka nisë po lëshojnë fals shumë. Çka bre, kam bo 2 euro falca? Po, 2 euro fals. E Hip tash në qysh mi kerr dallu që të, ato? A mos me marr hiç? Kjo kerri jam, ja mos i merr hiç hiç. 2 nishe mi Hip, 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 hip. Okej, haj. Po, 2 ka një thuj. Ose 4 ka 50. Tash po ta kallzoj pak qytetin, që Pa, shu bo, që pa, me mësu ti kur del tjera herë, del vet. Qështu su kon, Ka po ra kallzoj. shumë ku me nejt, po Sa qa me vjet? bo? Sa vjet jum kon? 10 vjet, 10 vjet. 10 vjet në koma. Po. A më kallzon 10 Allah ide vjet qysh ka nej. ndodhi puna që rosh në koma se mu pe di që mu ka bo terre zi, po s'po më kujtohet sak çam ka ndodh. Po as na sak nuk e di na çat ka ndodh, na veç kur na orë qëtu në spital e kena marrë vesh. Unë e pe di që jum kon mal dikun me xhipin tem, ama çam ka ndodh atje nuk e di. E, po, s'di, këta thëshin dikush që t'ka pa, këshe prej largët, thejke Arusha e ka sulmu. Aru, e, po, se e di që e kum E nini, tash më dhe këtë tha mjeku që ki trauma prej Arushës. E kum nini farë zoni, e disha që më vjen një farë zoni. O, mo, kush, o, kush, ma, vlo, vlo, Prej veç stop. pak prit, mos u tët, Mohamed, mos u tët. Mira, u ra atukja. E kum nini farë zoni që më vike pi përmas, si kum kthy kryt, e di që mu ka bo terr krej. Po, Qa ty po që ashtu kanë thonë, tash nuk e di. Veç pas ka Saktësisht se si na ndryshu, kona, a peshe, apo të pëlqen? Pa, lokale, sene. Këtu, Ma mirë ke nej 10 vjet s'ka është shit para as sen. Po thuj kum kry nja dy fakulteta, diplomat i kam 10 I vjet ke në koma. kry, i ke kry, i ke kry. Aj, me detaj, ku mi Tash, keni a je dhënë ma diplomat? mirë? Jo, tash mirë, mirë, në kont mia jam. Supermarket. Diplomat i... I ku na ky supermarket. marketi? Të mijat janë ketë, këto qatë që janë në përëndësi teme. Ai gore bo Unë bona? kom punu, kom bo pare shumë, tash a me bo ty ka ro me nejt në Veç kom. mos thuj që e bo milioner. Jo, milioner jo, ma shumë se milioner. Që, A pishe këtë në për tuk, a pushe në për tuk. Qërë Po. vi qërë. Krejt ta unë i kum vra. Ja, pas ke bo armatime, se a ja jep dostit ja 100.000, veç sa t'ja nisi, sa t'i marr kom tani t'i kthej. So? 100.000. A të kthej që aty të ku të mora? Jo, ne hajt, hajt. Pa, ne nja 50.000 E bile mos gore u të bo, ba? mos u bo, dalla vergji. Ke bo ma shumë se miliona 50.000 se ngurgjë për ty, jo vlo. Armëre ti do të mi gro punës tash, të shtim një punë ta gjoj, të paguj këgja mirë. Ama bon rrugën 1500 me TVSH. Kanë sa? A ne sa po thu? Po çfarë 1500 she, 1500 s'm del mu i mu. Që, Vetë tu ja harxhit. milioner e thot 1500, a tu harxhit. Veç mos i groj Po, tu shpejt se po më harxhit. troblon diçka, po më vjen me vjell. E, s'ki faj se vetë sa e dol prej spitalit është pak problem tash. E qysh ti milionere me këtë To ara, Polica, peshe s'ka kjo. arat. Po? Kulic? Po. Po kja mi tatimit shtetit o vlla. A, mos më ron sy. Mos me ran në sy. Nëse më kështu Qëri budall ara, nuk jam, qëri, veç që s'po qëri. di. Ke tua thua? Po, krej stacioni këtë, Aj, me detaj. të stacioni tjetër, Stacioni kujna Kja i është- trenave i autobusa. po i kamiona. Që i kamiona. Te e gore prujnë po me mallin. mua? Ja, s'po bëj e gore që është të të. A, ti demek pe doganës ty të vinë shleperat. Po, normal. Tash këtu është hymja. A, pa. Ke që kjo e jotja? Krejt kja e jemi E, është. Do kush projekte e alo milioner. s'kam mbaru, po shumë shpejt kanë me mbaru edhe ato projekte, veç lypin punë ma shumë. Apo mi kallzon rend tash çka ke bo këtu son sen s'po di. Pishe dritat, Po? nuk kemi pa ma. Qyre garazhën, Hajde. Hajde kallzon ma qyre garazhën. Se po bën hajgore me mu. Po do të pak hajgore se vetë sa e dolti smuti Qyre, kësi qyre, për qyre. spitalit. Je po unë i smuti më kom Kjo është jo me garazh të super moderne. Këto në kun në botë nuk më nësh me gjetë hiç. A ki Kërkon në botë nuk Je me nuk ka ka, kësi ka garazh, diku ne. në botë, hajt mas fol pa lidhje. Nuk ka hiç hiç Hajde hiç. unë budall s'ka nuk jam, shansa. unë e kum ran koma kështu. U kry pra hajde, hajde Ani, këne. ani, ani, sa i gore, bobi, hec tu hec. Veç të vetë Hajde, hajde. Jo, hajde, hajde veç pak Haj- edhe vetëm tani. Haj. Hajde këqyre edhe mbrapa këtë Sa qysh ke bo duket. garazha, veç i ke bo kështu sa për sy e Jo, faqe. jo. Ja, ato kerret nuk u të mi pru këtu se po Qa vin kjo? ata ta të kës. Qa kjo? Kjo është afshë, kja për modern. Hajde prej këtujt edhe që qysh duket. Kja për shembull duket. A erdhe? Po, në mas para Hajde, teje. hajde këtu, hajde. A pse qysh duket? A, po duket si një farë. S'po di që me thonë, bre, s'po muaj men sen. E, s'mon men, hajde tash. Kja duket super. Nuk po guxoj me përmend si çka duket, Po dhe Se po, pe di që po pi thonë. bojna sponsor. Ej, a ka dal Golf 5 që alo? 400 e mojnë men, veç 500 s'pe di. Qa ti e me ta? Po, valla 10 vjet, po ti jam sa vet 10 Po vjet. dol 800 more vëlla, dol 800. Çka bre, Golf 8 që ju dola? Po 800 dol. A, Qëre ke vlejt kja ajo? shtëpi veç lyp hala pun, po Ani, a Kë ki me punu ti? a ki Qëtë nevojë për edhe punëtor? qëtë? Po, qëtë edhe qëtë Qëre? ki me punu ti. Qysh apo tham, për një, sa projekte? 1, 2, 3, 3, po. Po. 3 projekte, tash me metër katror nuk po t'i mas, se t'kom dost, po kështu Po. këtë rum beja fus, dikun ja 12.000 euro e docenta ashtu mi jep, unë e t'i kry këto këtë vet. Po veç pak, hajde qëtë. Ku? A po don mi yp qësoja me shku që ati ku t'mora? Jepe kjo stet shpejt bile ama ndaj Ferrari ndaj sen. E, ma mirë zbëte, zbëte, E sa hala po, zbëte. sa po thu për 3 projekte ti sa po mi jep? 2-3 mijë euro, njëni mi ka lyp Jo, 3 mijë euro, mos ti pune t'i pa jepi. djot, ja budall po duk në une. U kry pra, A, ja jepi qëre? atina për Unë, 2-3 mijë euro. Ka dal, ka dal. Unë thash 12.000 ti 3.000. Ja fusim për gjys 5.500 euro dhe e krym këtë farë pune. Jo, s'pranaj, nuk pranaj. Ani pak, rritem për mi 3.000. 3600 e fundit, Veç edhe pak, vllot, kom edhe e krytëm këtë farë muhabeti. 3500 e fundit. Hajde zgate dorën, shnështë mas ja i kom punë të lugë. Hajde, zgate. Hajde, për hajde. Hajde. Po. He, djalin ku e Hajde, kam, për hajde. sha u rri djali. Jo s'di. S'di, Qysh be a s'di, pas ja, e djola. ja i gore po bëna. Te a thes, veç ty po t'mojnë men. Mare Ku unë, dul djali tash? mare unë e di që kum pas djalë, tash nashta se moj men me ftyrë, po kështu e moj men, që kum pas A, djalë. nuk e di, nuk e di. Po ata veç kum me lona shku ma në pjacë me grujën edhe kqyr. djalin. E mos ma ke lujt bishtin me grun tem ti? Jo, ta ma puna. M- Ky bone- është hoteli. E mos ma ndrollofin, bone morra vesh e ma ke nguc grunën e sen, një gjak borsh ma ki vlo. Nuk jam në se Mohamed E, tutna Që ato po kujdes thom, me se- Po fjalorin. që ato ta kum lona ma ne ty gru. Unë e milion herë Ani ke ti mujt po naj më pak haj me gore puth këtu. naj sen, ama ma tepër jo. Ky është hoteli. Hoteli jot. Po Hoteli çfarë jam. hotel kjo si shtallë po duket? A për shesh kali? Po? Që kjo veç që ky kali u hiqte në hotel edhe një dhi. Edhe ti. Si do Kali me dhia thonë dy dhe unë. kual. Do më thonë pas ke bo kopsh zoologjik këto. Një kali, një Jo, dhia jo, dhe një këto kena magar. me bo shumë Aha. shpejt hotel, po për momentin u mejt kështët, edhe kja nalt është si muzeum. A për she? Këtu, Nal? kemi, këtu garant kemi qitë piktura, kësi senet Picasso se... Po, krejt vin këtë, A krejt pe një- a kanë me pe një- ardhë. a pe- Është edhe kati i tretë që don me hyp, apo don me hyp? Po, vi. Ky e Rametlia, Beethoveni, Shurdhoni, a vjen ajo? Krejt i ki këto. A ja. Me foto, me ingjizime, me krejt ty me këto kanë me konë. E këtu nalt shikus, do më thonë ata poshtë e bëjnë atë Po. farë ceremonin, pi nalt shikëshyrë të, a? Po. Hajde tash edhe ta kallëzej Jo, ja, mos ma fermën aha, që Okej. e kena ndreq këtë për lëp. Që edhe bakti të mojt, a? Po. Kena për shembull kjo është për ushqim, ndoshta e din këtu janë Për ushqim, pulat, a, po. për ushqim ki vetë pula? ushqyes. Po, i kena disa. Ka, diçka pi ty na, Hajde këshyr këtë? hajde. Ku është rim bre, qyr ja vot. Ka sa peshet Lej vot, lej, ik, ku be di që janë vojtë e vetë sa dole prej spitalit. Para, o te, unë e budall nuk jam, unë e thash s'moj me As kërkoj e budall. Kja ferma moderne e lëmve. Qyrja Veç pak viqin. të dhezit dhe drita qëtë. Sa po ma shet qëtë veç? Veç pak, ku janë dritat qëtë, edhe qëtë. Cilin veç? Që shto, Qyre, shtat voglin, shtat voglin. Se ma herët s'më isha me bo biznes me ty. I merr dy lëp, Hajde. edhe një veç të vogël, edhe mi kryn ata tri projektet. Jo, Lëpt janë më taj nuk me po qyre, ti, kështu ai që- gore po bën me Qysh? mua? Qysh? Po ka 2000 euro shkon një lup, që do me dal ma në fitim, Çka i be merr 2000 euro dy lopa lopa po një shitet veç. a? 2000 euro lupa shitet, Mohamed, sa nuk the, e sa din the? ti. 2000 euro një lup, Po, sa lopë po m'jep? dy lopa dhe një veç. O, kry, Vishi zgjate dikon dorën. 1200 euro, Qëre? Lopë ti she sa viqin pe prej kismet për pastërm si vjet. I kam edhe do blet. Kanë viqin pe prejnë? Pa. Jo, më po çfarë ti Jo, po, lan ku më po ta- rrit. Ku po ta një Bën ty ma qa shumë po jone, pare. ama dhe mu. Jo, s'ti dhash Qa po hala. jone me viq temin ty ku t'ha pollo vlla. Veç pak. Qa ke bo këtu? Kjo është një rrugë që të çon në farë veni Që të që shpije ti në hala ferr. nuk e din. Hajde këtë apishe. Prej. Qysh po do këtë kja rruga? E qa ka që ati nalt? E që atje nalt, Muhamed, është dhoma romantike që keme flejt ti sot bashkë me mu. A, thash më sot dhoma rrëfimeve. Jo, nuk është e rrëfime, po dhoma sekrete. Qa the që o kushi kjo? Dhoma e romantike, jo e rrëfime. Këto koka vëlla marr me naj femën, jo me ty, unë qa ku me flejt me ty këtu? Qysh me femër? Me Ec mëre bir flej që të edhe tëng tëng. O, ti, qo kush, qo pi gjumi kush? O kush? Fal, E ja fusëm gjëm. E ja fusëm se kokë na lodh. E, a a ka fushe naj, poshtë? a ka naj arush, naj, qa pas ke bu? Qare çfarë po Ja, ja, s'ka këto është krejt. Hajtë se unë po flej, ej. Ani ani veç pe këshyrë se çfarë po ja pa i ka bore. Me mujt me myt në gjëm me t'ja fut thik me t'ja mu. Hajde marrë natën e mirë.